Mos përmend emra këtu në live, vëlla. Nuk është mirë me i mbajt këto emra. Po mirë, mirë, se për ne më bie me Fredin, a ke? Gëzojmë që ke dalë, mos i mbaj emrat, mos i përmend emrat. E është që se pas ke dalë edhe ti, se kam marrë vesh se ke qenë mrena. Po ka qenë, tha, a do Allah, shyqyr ke dalë se është mirë. Se edhe këto çunat po aty kemi qenë mi vend gjithë. Po të fala, di shokut tanë, mikut tanë, se kena mik. Ti që me dajtë. Jo se i ato, kupton, nga ato çunat aty, për ato kam respekt do plago, ti gjithë TikTokun ta kesh kundra, ke unë e ke derën hap. Po bro, gjithë ashtu vëlla. Unë vetëm dua. Ose rruj leshin në plak ose këto që dalin kundra. Vetëm dua Kozak Braçin vite fieri këtu, ja e vetë ja jap unë lopatën. Ta tregoj unë barrën. Gjo gjo shoku, gjo se unë kam i çik më shumë se ty këtu, i kam e kam rrit vetë audiencën unë edhe ti na vetë ke kap. Spionuar, do spionojnë tani në moment. Fal ty në njerëzve të mirë këtu, nga pak e kena nisë me nga 10 vetë dhe kena përfundu deri në 70.000 veta e tjerë e tjerë ke parasysh. Kam kap, i kam kap nga 80.000. Po, po muhabeti po, është puna është sa e madhe vëlla. Muhabeti është sa po deshe me shty në një nivel më fol. Po, o vëlla, si e ke ti Gucci Fabio, si e ke. Ktu puna është varet sa i drejtë je, sa i sinqert, se një du të del fytyra vëlla dhe njerëzit marrin inati, po që se ti devijon, a kupton, del me dy fytyra. Come on, fam, that goes either way dog man. Secili jeni. Unë mbaj veten vëlla. Asnjëri s'më ka fliq dot. Po vëlla, asnjëri s'më ka zotë se ka marrë vesh se ki bo Dajak nuk ka marrë fare. Del sa më shpejt. Më vin me armë prapë si prapë s'ma kanë bërë për audiencë. Po vlla, një sekond. Se ka marrë vesh se ki bo burg ishalla ti ishalla se shef më të dera, kupton? Amin, as has. Edhe ta bëft zoti mar, muhabeti është. Po tash s'pa dal, ka dal. Pa pa tash je në burg apo ke dal ti vlla? Po sa dola vlla, 17 vjet i kryer. Po po s'merrni vesh o shoku, se ju dilni kështu na për cepa vlla. Dil më vlla, mshesh. Ja më vlla ku jemi në Durrës. Durrës, kush do? Durrës më ku është don më burr, jam me çunat e fusharës, do herë plak. Çunat e fusharës kanë bë postobllosë më të fuqishme më shokun gjithë Shqipërinë. Kur kaloshin njerëz aty u të merroshin edhe, edhe njerëz që ishin nga zonat aty. Se s'ka llaf aty, ndalin në postobllok. Po muhabeti është. Ka dal Fredi, a ka dal Fredi, a unë kisha zemrën. A ka dal? Po më duket se ka pas për me dal me kush. Më mirë, Edhe qofse ke lidhje me ato plako, ti gjithë TikTokun ta kesh kundra, ke unë e ke derën hap, se ato janë çuna bablogo, plako, mu më kanë respektu. Besoj se do shihemi nga baza kismet. Ah, po muhabeti është se unë e di se si po të luhet loja këty ty, se duan me të ashtu me të largu njerëzit me të bo. Po me më largu vlla, po po kundra këto është unë kam respekt. Po më spionojnë. Qa s'po bëjnë për audiencë, më kanë zi jetën. Përshëndesim gjithë çunat e kati tret ke bëj, ja din vet ato. Kosovarët e Fierit, ju du shumë. Jeni burra tamam zotni. Jo llave kot. Lloj që kavaje si thohet. Fire, unë jam nipi Shabanit tani. Shabanit? Yeah. A se do folim ne plak, ja do të bëj fullor shoku jo ty. Alright, bro. Ja kalosh po, bukur, Serena, faleminderit. Muhabeti është më ka ardhur keq që ki bo dhe burg, tash gjithë kena bo burg, kena pas përplasje me komandët, me gjonin, me dënu, me sene. E ti kish prerë të tatën, ki dhoni mësim njerëzve, a kupton se mos me ra burg e kështu, këni e mos me gabu. Shumë mirë ki bo, vlla. Më no me bo nej stil tjetër, bu nej aktrim nej gjo. Se njerëzit të dunë, vlla, në në rrim serioze, të se na dalë për burra të mirë. audiencë më të fuqishme tani, mua më duhet një producent o një inxhinier, dua me u fut muzikës. Muzikës? Yeah, bro. A, po s'maj vesh në këto vlla jo të burrun di me bo nej meme nej gjo, kështu o plak me rap nej ro për burr. Dim gjo me hy me vjell në shtëpi, a kupton? Na, man, vetëm dua me. Për zotin e madh burr, a kupton? Ja pas punua por në star ku kena qenë kot lirë. Ha me ti pse qeshti, si të hapin direkt dhomet. E se tash jemi lidhur unë për kokë time, për zotin e madh, se të s'besojnë, a kupton? A kupton, kesh atë femën që për shembull që e kam unë për momentin tani, shyqyr zotit, dhe se kur ke kap qiellin me dorë. Andi këtu është, Andi! Ka dalë në emri. Kusha? Tu atë fusharës. A wanat kush tha? O vllai, o o Gucci, po ti po pse shali më burr me Kozakun? Kozaku, Po, Allahu e fal. Kozaku, Kozaku me rob shpia çuni mirë, a që çik kujars, a kupton? Po nuk është çuni keq. Kozaku është më Po ai është ti për shembull me nuk i jap jo, jo, respekt Kozaku, një njeriu. Po me të pas që jenë halla plako, me pa me të pas që jenë hall ta merr edhe në gojë, o kupton për respekt. A se për shaka se du shumë. Ti Kozaku ti har grun birë pjellë. Jo, jo, Bro, Jo se më po isha plak. Bro, unë Jo se i marrë karë, se me kena. bani. Kozak, hajde pak të fjerin. Oh, na Hajde shile fier, kotit. Kozak. E, Kozakun, do ta fusim live e do pajtoni. Me rob shtëpi do merrni gishat e vogël do pini gjak. A kupton? Ide e Nuk ka mirë, lezet o plak. Unë ty ta mbyll muhabetin për arsye se ti Ide e mirë, nëse po je një problemi është ka aty. kërcit sida, Shokëve. keq te nga Shqipëria, rë. A? Ide e mirë është, po ka kërcit sida. Jo, se s'ka fit Kozaku, Kozaku s'ka lon bundër pa që i vari karin. Kështu që se ka ra tani në një feld mirë. Se përpara që të dilte vari leshin, ka shi travesti që s'ka shi. Po muhabeti është u shoku, a kupton? Boni paqe, në gjë shokun tatë. Nuk është çuni keq kozaku, e për kokë time, po po le që që i kanë zërë Po, nami. nuk e kam problem kozakun, unë vetëm dua me çu te varri babit tim me e bë ato gjëra, ja tregoj varrin, tasi. Vetëm Po dua mirë me mër të vlla, varrin. je në firmë, me rëp shtëpi, a je në firmë, pse nuk i del mër plako? Ja, kush doje tani me rëp shtëpi, mund mes Durrësit jam. Kush të doje me rëp shtëpi, hajde or plak. Unë nuk di, unë ma bëj 200 lishe me ti mbasi je me ka me 50 veta tjera tjeti ma prakrave. Për ne, ja kupton, mes Durrësit jena vlla, pse do fshive mund me vlla? Po e shoko, jam djal po kjan me zemër luani, shi moti shpërthej merrna në shtëpi, rrdau. Po qa thu më shoku? Të rri unë se jam tani unë, apo të më tjetë burgu, ti isha ashtu, unë isha bo legen, a kupton, s'kisha rëna për burgje, gjona, kisha hangër shpulla syve, a është në natën e mirë, nali janë të bërni që të doni. Po mua beti ashtu, dili mër vlla. Oj Serena, a jam, a jam dakord të imi dal. Po ai ka dal live në Tiranë, me live house. Serena me qenë shoku ka për borxh, një ushtri ndalon, çon fustanin, ndalojnë krejt robt e shtëpisë për ishën direkt në vend. Po çfarë Po thua ishte plak? live. Ai ishte në Tiranë me live hop, edhe thote, tu shaj, tu degeneru. Tash ti Po. kur je ashtu mirë thot Gucci, hajde më shok. Ai dhe Po, po nënë kam modër. sfera dhe nuk shkon, po ti shko. Po, mër vlla, o që ta shënon e modë, qa veni je dili mër plak. Po ti me që ata njerëz se qoftë si i kiti që ato, po ku ka pjellë nënë me një firmë mër plak me ta prek i qime floku ty o shoku. Ja bon që ti shoku. A kupton? Ja kena Unë mos bë kot, mos llap Ku kot. keni se natën rregull, sot? Ha? Ku ke natën sot? Ngani që doni, na, e. Ulu dhe ti pasaj kori. Ulu. Jo, sa du unë se kam frikë. Ulu sigur. A marrë tu sigur ke telefon. Ja, ja, se të nesë se ka fal. A marrë. Ej, gjoni se kam. Jo, më çiko jana. Shtiti? O, jetë ka të rashi, o vlla. A shpirt? A do s'ke shku në shtëpi par zotin. Qysh se Ore, ke do? pse kam 3 ditë pa fjet gjumër, nënë modë, si na bo. Gjoni tani, ti o shoku, dile mër vlla njerëzve mër vlla se nuk kanë çfarë me të bë kozaku, më rëp shtëpit pull në faqe më shoku, po mos e ul veten se qenë gjithë ky që sa vjet burg i bën në Angli. Bro, seriozisht po provon me më vënë mua këshilla. rë. Mos jep Jo, o, mër o, fare, mos shoku, jep këshilla. ti po burg. Bro, come on fam, vetëm për respekt, gëzojmë që ke dalë Dhe nëse Gjini. ka hyrë për respekt, mos Ora jep jam dakord më shoku se nuk ashtu në plaku, ti qoftë se Po, thash, ne, do tash ti si- je mos i- robi aty dhe unë nuk çaja se s'jam legen unë se kam hëngër bukë me ato. Bro, Gëzojmë që ke dalë nice man, lirin sa më shpejt. Po pra, Po ti mos e më pa. ngrit audiencën, bën followin. Po audiencën do ta ngrim ty në qiell o shoku. As mos e diskutohet muhabet. Po muhabeti është, po du të them unë, a kupton? Sa vjet burg i bëhet je ti? Ku ke qenë në Angli? 12 vjet e gjysmë mbrapa derës. 2 vjet e gjysmë. 12 edhe unë aq kam, e kam kalu 12 që. Se njerëzit e dinë këtu se. Unë sali jam liru 5 vjet. Tani e plus herë të tjera. Po ma betja tash me me të vun Kozaku e shoku ty në pozita, këto me tul Kozaku, Kozaku s'ka qenë një në rajon. Po, Se unë jam nga Londra, jam rrit në Londër o fire. Këta Ore, ti lumra- kam pa, vlla, se edhe këta lumrat, praktikon dëgjoj fen, mua, e këta praktikon lumrat nuk fen janë ti. nivelin tim. Këta lumrat nuk janë nivelin E tim. praktikon fen ti vlla. Unë them po. Ta pranov Zoti se kam vure se praktikon edhe dukesh si edhe i qetë në vetvete. Edhe mos bje viktim, shumë mirë bë se nuk nxitohesh, po tash vjen një moment se s'ba mo shoku tash. Thoj aty Kozaku, hale ti dil ku je ti. Se ka ardhur komentet e mia ka. O nënë e motër me më zanë Kozaku, po më rëp shtëpi po s'jam nis në allijës tani. Kozak, të qifsha behien o Kozak. Hajde të çohun të varri babit. Ja se s'ka, nuk ka faj behia. Me rëp shtëpi të qifta ata afrikan që dolën me serinën behien. o. Jo, jo, na merr një pije. Po po. Qifshin afrikan Jo, që jo. dolën me serinën. Po ku këto si i ke njerëz tu. Qim djalë. Po nona. Ky është ai Bobi e ke parasysh Futu live, pse pse komenton këtu? Futu live. Kush është? Unë, ja, si më lav. Ja, ja, ma vodu, e. Ama ne zotit, hajde ul. Ulëm do. Jo, no, në mos të roshi, më telefonin Jo, ju. për kishtë në. Po erë se kam marrë me qira telefonin, Në fare, ama na jo, ke- më rrajnë në shtëpi sot plak. Ulo hajde. Po i Po, ka na burrën ke- se na më ke borxhe marrë. 50.000 euro. Fire një Po, gjë. na- O vlla, a ke mundësi na bëni telefon dhuratë bursa di si jena? Ku mua mi morën tëra telefonën me iPhone X. Ama ne të ulëm më për Ha? 2 minuta. Jam me iPhone X. be. Qa dush, 52, 52. 52. E, o vlla. A keni mundësi me na një mum në telefon më vlla, se kena kënë gildio më rob për telefonin me rob shtëpie. Se thash ta bëni, po thash mos ma fusi në burr. Ma Dale, bet tri me bë kanë shtrenjt. A t'ju bëj reklame me rob shtëpi gjithë ditën, na e bi telefon. Po reklama më fire, po, ke sa dush. ty- Hare, ku bën reklama? O Dominika Pra e kjo. këtu, ja, ja, e gjem telefonin tani. Po ja, ja, me loj, ja, se unë sa kam dalë, o vlla, nuk du, kush do me më gjujt gjuhën vetë, rrim bëjmë muhabet, se i bje se kur tash i du mi shvaton. Kush do me gjujt le gjuje vetë, unë s'kam pa nëherë giftet, a kupton nëherë kështu, për përfitim, giftet. Unë hyj ka po qef. Ke dyqan me fire sa dush, bë reklamën edhe ja ja merr. Po, po ti si e bë ti, me me me, me panic? I për zotin, ashtu më rëndë. Mos ta marrën 12 për Maxin, 13 për Maxin. Po qa, 12 për Max e ke ti? 13. 13, nëse ai që kam pasur në Francë. Jo më ky është 16 apo se kam timin, e kam marrë njërin. Në. A kupton? Po ka thonë nëse gjen gjë ky ziu ti. Hani share, share, like, like, ja gjujn vet kush do me gjujt. Like në shenjë. O, o Fabio, o Fabian. Më i boj. Bravo. Pse më vllat kanë hap gjithë luftë ty, si ka mundësi, se s'më hapin mu lufta. Po prit tani se unë me ty do bashkohemi një anë një mënyrë. Te baza do e pim. Po jo më vlla, unë të kam pa, me rëp shtëpi, unë qynë burg, kam thonë, nuk e fut njëri, nuk e bën, kam thonë kam për ta fut se a është edhe robi ti ca rob atje më duket, i ke gjë. Po unë do e verifikoj më mirë, po prap më vje keq se kur dalin gjithë kundra, pse vlla? Ndoshta ti mund të jesh edhe i mirë, pse thonë gjithë jo ti i keq. Jam okay ne. Një luan po përçaj prap si prap veten. Ha? Vet një luan jam, Po vet. mirë, më vlla, si ka mundësi ju ju gjujnë nga 20000 euro, 30000 euro, japin Rolex, po si s'më dha njëri mu mër burr një gjysë Rolexi. Nënë e modër më dha një gjysë Rolexi, mua plakun kush e di çfarë bëjnë. Muhabeti tjetri. I hyj rajonit, a kupton me kallash. Hale share like, share like, share like, share like, share like. Ore Sa me vite përfjet bëre, ky Sam, faj? jo Sam, ku jeti? Hali një të shohim. Se fillova një se fotromen. Shpërdorni! Jemi çuna, vetëm like share. E, na bëni follower se është adresë e re kjo me rëp Hajde, shtëpi. hajde. 4000 veta, hajde shpërndani live-in, hajde. E, po qa 4000 veta s'na bona si turka si gjë. Po hajde pa prit sa ishte të fol ju. Ju respektoj unë si ishte të fol. Po mirë me respekto ti ço bë luj me kam me duar, jo për mua me rëp shtëpi, jemi lidhën. Thash për këto tjetë na fusharsi. Të shokë do. E, ma ku jeni më pozitiva, jo unë kisha zemër, sa më keni munguar shpirtat e mi. E, a të besohet mër vlla, a të besohet sa njerëz të mirë ka këtu për zotin e madh, se më ka nejt një vit as followers ma kanë hekën, kanë nejt duke më pyet për mu kur do dal, kur do dal, as jes janë dorëzu derisa u dona më në fund, e sa herë janë mërzit me mu. Të E në ndiqja fund të fara, isha kupton, dorun sa dorun edhe fitun. Pa fire. Ju negativat legena keni për qenë gjithë jetën. Po fire, kam parë kur isha në burg, se nuk isha në rrjete sociale, po të shikoja. Po vlla. Po pa mu sa më shifte, më- mu mu më kanë pa ministra, ta kupton, se të kanë kalu kohën se bëj gallata, unë jam tip kështu humoristi. E kam parë me Tiganin, me Tigan, me të Po ngjë. Po na i çfarë gjej bën atë vlla, bëj gjë. muzikë, bëj tani a kupton, bëj diss direkt. Vejtën gjerën në kokë të fterë Po, që janë. dëgjoj një po, kupton. diss. Jam na jesër për këtë punë, po s'kam momentin e duhur sa të ra shime rëp shtëpie. Edhe këtë I makinë me bazohu. qira kena marr 40000 lekë. Pa Nesër zoti. kemi Lamborghini në fakt në qarkullim, se kështu ndaket na shef me makinë të lodhën, po nesër mund të jemi me Lamborghini, a kupton? Si nxjerrin natën kështu kur ato ra shi. Po, me rop shtëpia Altin Çukun e rëm 313, ma pruni njënë aty ke dera. Ere tha! Ja boni Altin Çuku. Se s'ki çu haber ti se ki ardha, bim në i gja. Pa i ka e thashë, po që do qash ti, thash ti marrum për vete. Po pse e boni tha? Ku i futi kishin mbyll policit? Altini, Altini. Altin Çukur burra, apo se njeh tjetër. Çu Nuk e dhe, njeh, njeh një vuk. Ali si është Altini sa i shkurtë me rëp shtëpie. U është pas pas faje se ka vra veten. Tha, e ka marru burgun, u tha Altini ere, po po pres pa fajsin, tha, se unë e kam marru burgun. E rrezikon 20 vjet burg. Çulli është ai. Altini më burr njani i marrum. Jo si birë. Altin Çoku, hajde drejt se kam harru emrin në burr. E, hajde gëzuar, ky shne shkon për gjithë njerëzit që jeni këtu ke unë, e ke Serena, edhe ke ky Gucci se jeni, a kupton pse jeni anej, rëndësi ka si një njerëz të mirë, a kupton? Negativat në pjellë motrës shkofshin, a kupton gëzuar, ky shne shkon për gjithë njerëz pozitive, e prit Zoti marr, e negativat në pjellë motrës, a kupton? Ani ka kanë dalë, shkojnë në pjellë atë veç. Bëft mirë. Jo hon kisha zemrën, a kupton? Përshëndes, shqiptarët e Maqedonisë janë burra. Jo hon kisha zemrën. Më ka dalë njëri me rëp shtëpi vetëm TikTok, më ka njoft. Më ka animua, a kupton, ma ka dhënë një dorë kështu për qef i 2500 franksh. O rëp ta marr mu për mu 2500 franka sa për 200.000 franka. E ke parasysh? E ngrem një Respekti shqiptarët e Maqedonisë. A vlla? E ngrem një për çunat e Fierit. Re- Përshëndes edhe çunat e Fierit se kam hongër bukë me ta, a kupton? Kena net, kena bo burg, E kena net, unë tek pull vet 7 veta kanë qenë firak, edhe më kanë konsideruar si me qenë, e kupton i veti. Jo me qenë jam banxhi. Respekte për çunat e Fierit, janë çuna me norma, ju rrit Zoti. A është gjithashtu edhe kosovarët e Fierit. Fire, unë po i le të vazhdoni vlla. E kemi njëri tjetrin. Serena, faleminderit. A vlla, gjithashtu përshëndesim gjithë gjithë jugun, a kupton gjithë çunat e jugut pozitiva. Po ashtu veriun s'bat fjalë se nga veriu jam unë. Sidomos çunat e fusharës ku bot post bloku. E dini vet ju, apo ku të dini ju e për punën. Ju e dini, ju s'e dini. E, për, për respekt tani ço merrem unë kështu, bëj një kërcim se ç'është thonë që më. Je, a të vime takoj po i ka thënë ki shoku. Ta bëj twerk. A të vime takoj, shkoj nona më. Për do marrë me taku ky shoku ju Serena, pa takon ra, për respekt. Rob dhe. Ha? Anon. E, se mos ta bën ai puç më. Ja, ja, Mos, di, di, Ti je rëp, ti je femra ma besnike. Rëp. Nuk e pak qa njeri jo jam par zotin. Kjo është femër gardë, e Ti je femër gardere rëp shtëpie. Më shajti ai atë. Ta besh. Më shajti një një herë, i ka ju kthy direkt. Çuna, jo. pa babin aty sirena, rrini mirë. Jo, jo, nuk e kam. Futët e Pa babin kallzon. shtëpia. Po Gresën. Po Gresën, përshëndesim Gresën. Oj legen, o është kërdha, çka ke lënë të mjekër ashtu se do ta derdh. Do ta bëj gjithë fare, mor me legen. Po je ka Gresa, ti ke pirë, unë dhash fam, ti do me bë ti pillin e sam. Unë jam pilli, pilli sam si rrej.